Durimi ndahet në tre faza. Aliu radiallahu anhu e ka shpjegu bukur dhe ka thonë, kush duron në sprova, që përgjithsisht janë timponuara, ka thonë i ka 300 gradë ke i madhi Zot. Ka thonë, kush duron në urdhresat hyjnore, kush duron dhe i falë 5 vaktet, kush duron dhe agjeron qovë dhe verë, kush duron dhe 2.5% çdo vit pasuris e nxjerr në emrin e Zotit, kush duron dhe shkon në haxh me gjithë se është grumbull i madhi njerëzve, duron dhe e bon haxhin, në urdhresat që ka urdhëruar i madhi Zot, thot i ka 600 shkallë dhe gradë, kurse 900 gradë, që subhanallah nuk dihet më që fiton në gjennet ke i madhi Zot sundusi supremi këti universi, ka thonë 900 shkallë dhe gradi ka i që është i durushëm ndaj gjinafeve dhe harameve. Sa ajo ta trondit shpirtin, i reh zemre për të fut në qëndrën e bigjozit, dhe i thonë ndalë për respekt dhe duke qeni durushëm ke sundusi gjithësis, 900 gradë, 900 shkalli ka. Gati për i del zemra djalit ri, o Zotin a falët, e në burrave e pleqve për i rehë shumë, ndaj një femre. Se këshu është bërë shëqyria jonë, po e pate ves i ri të rehë zemra dhe plak, me gjithë se fiziku të kalon, Zotin a falët. Tre zemra fort, gati për del nga krarori, për nga pasioni, për nga hutimi, ndaj një femre, të huaj, dhe ti bon ndurim në emrin e të madhit Zot, të runa i si që runë njerëzit e sinqerë dhe të mirë, 900 shkallë, 900 gratë, të knaj shtu alkoholi, tjep një ndjesi, dveçant, hutohë shpa nga halet e përdishmëris, mashtro vete, ndonë me pi alkohol, bon ndurim ti në emrin e të madhit Zot, e me radhë ka të gjëra që i ka ndalu, sundu si madhë i gjësit, si në faks prova në raport me to është e madhe, provimin në raport me to është shumë i madhë, subhanallah, adhim, i madhi Zot jep 900 gratë, shkon gjennetet e firdeusit, fluturon atje me të madhe.